Pošto imate neke netradicionale, nadam, pre kebapove, gulaši, tun, kebapa sin Kosovo, se si, Makedoni, njit ma menjat, vidite, vedlinjat. Vite në të njështë dhe diasporës, kemi vazhdo, kemi erë të si migrim, pes kena punu me gastronomi, në të dishin kena kom punu me mbërësira këtu në Austriakët. E masa ne rukëtimi ka qenë qështu me punë, të shira jemi ka qenë ma shumë nushqimet komptare me pas. Parin lokale kom pas 2009 dhe tim bicirë, këtërin 2011, ka këj bau shtjeles atje unë bilë. E masa ne këtu erë Talia Shtrase, Shkako ka qenë që me pas shqiptarët një, që baptore apo kuzhin të vetë. Ideja e emrit është Best Grill House, u me thonë internacionale është për krejtë. Ushqimet e kene tradicionale, në dhëmë prej qebapove dhe kuzhinës, gulashit, qorbave. Kena edhe sujuk Kosovëve të Macedonisë e kene argostivarit. Kreskavicat mushme me djath, dhe pasull me sujuk edhe pasull me qebap. Me thonë asaj thonë tafqe grafqe. Vërtetë është që kena nacionalitetet, veç fillimin kërë kena qenë, kena pas në kremë përmbaj shqiptare. E masë ndaj të e fitu atë besimin, ja kanë fillu edhe nacionalitetet tjera që povinë këtune. Ma shumë qebapat i të vjekë. Qebapat, preskavicat e mushme, me djath i të vjekë, edhe pasulli me sujuk ose me qebapa. Këto janë njerës pike parë, sujuk ose pa. Kur vjenë mbrëmja prej orës 5 deri ora 9, atë kena fluks matë matë kena, pa edhe dreka ka prej 11:00 deri 3 ora. Prej 11:00 deri 3 ora janë ma shumë punëtore që vinë hajnë. Kështu unë, a mbrëmja ka familjarisht dalin e raket nacionaliteteve. Me thamë grill mix, që porosisin, mishë tjekun, me qevapa, me prepskrejtë shari, me këtë gjajnë. Ka shti se këtu në Vjenë nuk kena ushtim shqiptarët, nuk kena ashtu një kebaptore apo kuzhinë, me thonë, në restorantë të vetën, që me pas. Dhe që ajo ma shumë ka shti, se gjithmonë kena ashtu njëna shkurte tjerët. A ka qenë këtë produkti jonë që e bojna, me thonë, kebapat ose diqka, e pëse mos me pas në shqiptarët një lokalin në vetë. Edhe vinë shumë me familje, vjenë. Si shqiptar ka pas qevapa, veç jo këshu restorant. Me thonë qebaptore të vogla këshu ka pas diqka. Veç kështu të madhe, kështu restorant, me ndoj s'ka pas këtu në rrethin. Shtunave dhe dilave kena fluksin matë matë kena. Shumë mirë reagojnë, edhe janë të knaqë që kretë, që janë shumë kryesore, se qdo ku si shqiptar për respekt vjen njerë, veç përzditi me ardhë, duhet me qenë kvaliteti me qenë. Po ta është kretë janë Kina që thunë kebapat si në Kosovë, ose si Macedoni, kebapat që është thune. Në Negrim kom dalë për 14 vjeqë, me thonë shkollën e kom krije dhe kom dalë në Sloveni, në krajnë ka qenë. Kom punu atje dheri 91 vitë. Edhe shkollën e mesme kom kri me provime. Mas luftës që ja kri si u shpërdëgurë Jugoslavia, atër ja fillu me emigrimit me këshirë dikun pak ma mirë. E restriksioni i parë ka qenë, Vjena ka qenë, se atër e rëndzezën ishim, nuk skuzoshim shumë me punu. E Gjermani, e Zvicër, e qashtune. Dhe që ma mirë është Austria, pra për kredve, se kam jetu edhe Gjermani, edhe Zvicër, edhe Londër kam jetu. Dhe që Austria është pak Vjena është si destinacioni ma i mirë është. Familjën e ku pas poshtë dherë në vitin 99, qëka ku ka qenë baba edhe nana, për me i këshira tjene, mas vdekjes ative, vendosa që me fëmijt me i dikun me i ba. Dhe që ato e zgjodhën Zvicra, e mas e ndhe ato vetë të lëmë Zvicrën e erdhën prapë në Austri këtune. A rinis e këshiloj që t'ingajnë punës, edhe t'janë për Shtipë që si Shqiptarë, duhet me të regu kulturët, kredit nacionalitetëve tjera, që më stunjë nesër se këshiri Shqiptarët. Edhe këtu jam të duhet të regu, qdo kush vjenë, i thomë Shqiptarët.
do me thonë nuk e apim atë vete. Edhe muzikë Shqipë të lishojna vinë për këtë dhe nacionaliteteve, që ashtu që një o të regu në tjerëve se jena një popull të integrimit, bashkëtesës këtu në e kredë. Ma shumë i mungon kur i kalon 5 dhe dhe. Gjithë momentja të rritë të vendlinjër. Me thonë,